Kush ka thonë? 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 Po gjojën jo. Pas mi më rejki, gjojën jo. Cëllë me që, gjamë një deta i ki. Po ti po mashton publiku. Po ti e tu e mashtru publiku. Po himo e gjojën jo, po citonaj më njo. Kur ka ndonë Kosovë? Kur ka ndonë? Organizohen ndërkumtore me politikë për Kosovë. Kur ka ndonë? Citoje dikos. Ka ndonë? Citoje dzive atë blokën e kur citoje dikos. Zeter, kur e dojtë tipi Kosovës, ti u dojtë me më shifë që jetu je i Kosovës, bre. U dosh mi thon je i Rumanis. Çes morën si dorë. Çes çaj të thon. Kjo shiko. Kjo fjali i banditesë, o kena. Nuk lidhë këtu pushtetin ton, po vendin ton. Ti je tu fuç ashtu. Çem tu fuç. Kjo fjali i banditeske. Po ti je tu fuç. Bandit flosin që kështu. Po fonin bandit s'kam çfarë. Matosh, matosh tani mos ta ofendojmë njëri tjetrin. Unë vaje lutem, lutem. Citoje dikon ky po mashtron publikun. A e ku kujt ju referove? Kameronit? Plot ko. Po kush është plot? Evropian. Kush? Njerëz. Fjola von Kramon, kush? Fol me emra. Fol me emra. Po fol me emra, po me çollaku 2 pika. Po bën unit të shoqë. Po ti shtet dyrë të gjën sanksione, o koleg. Ata i kishë që dolin. E po ti vdon dikush. Ti je në sanksione BE-s. Po të kallzohesh ashtu. A kuptoni ju? Ajo drejta është e drejta. Ha, mos. Pes porës po ja, ka drejta ajo. As pyra pa. A hi. Po ti ndërrozon. A hi. Ti viçysh me çfarë? Se ku ti bomb? Ku ti bomb? Çeveri ti sanksion. Ti ta skoli dhe vish ti mshuën Alpin Kurdi. Okej. Po ti mshuën Alpin Kurdi. A ne vish pa? Ato që kanë drejtë mshuën. Ku ti botën pa dishum, pa kompetencë në qeveri jo sanksione. Po duhet me ti zë lutë. Ti mshuën Alpin Kurdi vish ai ti merr pa 50%. A do të ndonon ti me fjalë me rrota, s'ka problem. Do të më dolë me llomotit edhe 4 vjet me fulç ashtu pa lidhje. Llomotit jam fal fal. Kjo është e paguajshme. Okej, më sillet të vërtetë. Shiko, mos fal pa lidhje. Që, shiko, jini mësu me mashtu publikun, mos u ka ja petlat nujt juve. Se ka njerëz më shumë on këtë vend, nuk janë këtë budallë si ju. Jo, ja shreba, matoshe, matoshe. Qa ka maje, që si mëne vete, ku tha po lomotit? Tani, tani po vëthu mu, tani po vëthu mu që unë jam i pa drejta? Jo, më tha po lomotit. Po, po lomotit edhe budallë mi thonë njerët, nuk o që shkon kjo. Të pak të në, jo në debatin e politikës, se nuk ndodhë një gjë e tjilë. Unë besoj që... Sa po ndodhë, po, po nuk duhet ndodhë, se nuk është si standard që ne aplikojmë. Mashtrim, mashtrim, spekulim, manipulim, ja. Nuk e thot asni fakt, ja. Nuk e citon ja, kushon, asni agenci, asni lider, vazhdimisht ka nërë pe 2008-ës. Diplomat e rëngut botënor, kanë thonë shtërëje suksesit, sepse shtërëje për bakë me përëndimin. Kjo po, po kur që ka honë, po shkelqen Kosova në qdo 3 vjetë e fundit, kush nuk ka thonë. Okej. Kjo mashtrimi maj madhë që ka ndodhë këtë vend. E ka përcim, e vetëm bak, të tojmë ta ka përcim këtë... Raporti progresit o skandalës, o maj keqin dhe vjetë e fundit, më tani. Matoshe, e ka përcim këtë... Jo përse, kushtim nuk kalohet mas leti, njët, do më lesit, pa durushme, diqka kur. Raporti progresit, i si vjeqit, është maj rani, mas skandalësit dhe vjetë e fundit. Hajde shpletan... Jo, do mështë dëshmëri se ka patur edhe raporte të tjera të vendit që kanë qenë skandalose në të kaluala. Se tani, kur i referohem e raportit të vendit, edhe nëse flasim për ato sentencat e përsëritura vite e vite, ajo në del tem tjetër, por nuk do duhet ndalen tek ofendimet dhe tek fyrjet edhe ju natyrisht kërkoj nga ju që të përmbahemi nga një gjuhë e tillë, nga gjithë pa asnjë diskutim. Sepse ne jemi për... Kjo nuk përrespekton kodin e etikës gazetarisë, ka me dënu kjo institucioni për media, ka me ta. A institucioni që nuk ja dim emrin, po. Jo, ja dim, ja dim. KPM-ja ka me dënu Matoshin. Po, jo, se dënon Matoshin, po KPM-ja nëse na dënon... Matoshin ka punu nga stari 40 vjetë e su dënu asni herë, zotni. Mi, kjo nuk do të thotë që nuk mund t'jetë hera e parë. Jo, s'mund t'jetë. Se s'kemi nevojë ta përdorim atë gjuhë, edhe pse ju nuk sankcionoheni, po sankcionohet televizioni, edhe televizioni ka absolutisht përgjegjësi. Tani, kur flasim për nuhatjen për zgjedhje, çfarë mund ta çojë vendin në zgjedhje? Gashi, sepse Gashi ka një qetësi sot të lakmueshme, do ta kisha thënë unë të paktën nga këndvështrimi. Çfarë mund ta çojë vendin në zgjedhje? Edhe nëse i referohemi edhe qendrimit të konjunktur. Po ato na plotësisht me çollakun që tha marrët. Këtë vend zgjedhje mund me quhet vetëm Albin Kurti edhe ato në relacion me ngërçjen që është kriju për shkak për fajt Serbisë kryekput në procesin negocimi.